Dhe pejgamberi Allahut na tregon fushën e betejës së shejtanit. Fusha e betejës së shejtanit janë tregët. A në njëri të pejgamberi Allahut ta ja Rasul Allah, cili ja vendi më i dashur i Allahut dhe cili ja vendi më i urejtur i Allahut, tha vendi më i dashur i Allahut është xhamit. Edhe pse pejgamberi Allahut tha se di Xhibril e njoftoi, tha vendet më të dashur të Allahut janë xhamit. Tha njoni edhe në xhami po fro plot munafika. Nuk do të thotë se ti je në xhami apo me laqe, po vendi që përmisohet, vendi që ndreqët me Allah, vendi i badetit të xhamia, vendi ma jorejtër të Allah u atregi. Njoni prej neve thotë mara punën na pekena në pazar, na këtë që ti po gjinmi, a ki ka na vendi ma jorejtër që zban me qenë tana? Ja, ban me qenë tim tana. Vetëm se japja hakin tregit, mos i ja qel dirë shejtanit, se fusha e beteja së shejtanit të është në treg. Se njoni tja kona pak me mashtru mishterin se, pi ati që ja ka blesja kështë edhon mohlin e mirë. Thotë, cikur që e kam blen, edhe, po japë që dhe, derisa, një herë një të në ti me kam qenë në treg, edhe normal se s'po disha me shqip, Allah o sëmë kishë kriju për ata, për këtë arsia, ato ketë për rrath i shqip që në që ditë në veç unë ato vishin mishterit dhe thëshin pasuli i pkajta, thëke pasha zogin, thëke të të ovës, qëfar të të ove ajo kinës, pasul kinezi, pasul e gjipti, thëke pite të ove, runa zot, ban të be pasha zogun, thëke s'po baj be pasha zotin, aj nuk e din se i shkruat ati shirkë në lau, kush ban be për vos Allahut shirk, i ke gjunojt, biken shirk, ledhët të ndërshëm, për çka beteja shejtonin ta, se në ta ka manipulime qumta. Për atë për jamere Allahut dul në pazar një dit, e shti një dorën mrena në thasin e grunit, e po nërt i lak dhe grunit. Tha filan, a e di qka e të bo? Tha ja Rasul Allah, shi i prom kishtë e rama kishtë e lak, tha pëse se qite grunin e lak për mi, po të thotin për mi. Ku pe diti specat e mirë për mi, specat nërën ma dvogli nërë, që ti dvoglit për mi dhe ato nërë, nëse dënë me pas bereqet, nëse dënë me fitu betejen me shejtanit.